Për kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha, 16 shkurti do tjetë referendumi më i madh që do i japë fund qeverisë së Edi Ramës. Në takim me qytetarët e Burrelit, kryedemokrati tërhoqi vëmendjen se të shtunën do të protestohet kundër Edi Ramës, që e konsideroi edhe si hajdut të parave të shqiptarëve. Duhet të marrim në dorë fatin ton, duhet të merrni në dorë fatin tuaj dhe të çlironi institucionet e kapura nga krimi dhe nga mafia. Kudo në Europë kjo do të ndodhte. Të shtunën, miqtë e mi, mos haroni. Në anën tjetër, të gardhit, të policëve, të keq paguar, të tradhtuar dhe të poshtruar. Në anën tjetër, të gardhit, policëve, është hajduti, është krye hajduti që është kapur duke vjedhur paratë tuaja. Dhe në anën tjetër, është shumica dërmuese e popullit shqiptar që është vjedhur nga kjo qeveri. Kreu i demokratëve bëri thirrje për pjesëmarrje masive në protest për të treguar fuqi mbi qeverinë e parlamentin. Bashkimi i datës 16 shkurt ka forcë dhe fuqi mbi parlamentin e hajdutve, mbi qeverinë e hajdutve. Është një bashkim europian dhe kushtetues për t'i dhënë fund një herë e mirë këtij sistemi të kalbur